konfliktin ose më saktë për luftën, le të flasim për luftën në Ukrainë. Vinë gjithmonë lajmi, besoj të tërë keni ndjekur që flasim për një luftë të vërtetë, situata nuk është as pak e lehtë, sidomos në Kiev ka patur vërtet lajme nga më të fundit dhe që na bëjnë të shqetësohemi të gjithëve. Kjo mëngjesi vështirë është zgjuar sot në Kiev. Ne kemi ndërkohë një lidhje të drejtë për drejtë zotin Denys Ganzha, ai është njëri ndër delegatët rinor në Kombet e Bashkuara nga Ukraina, pra një qytetar i Ukrainës i cili do na dëshmojë sot në mëngjes se si po e përjetojnë ata pikërisht në afërsi të Kievit, pra gjithçka që po ndodh atje. Denys, good morning. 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 How are you? How was the last night? Pra si ishte nata e fundit? You know, to tell good in these circumstances, of course, it's hard, but fortunately the night was rather calm. I managed to sleep. We are continue fighting, we are resisting. Do të themi që në këtë situatë që jemi ishte një natë e mirë, arritëm që të flinim pak, po ishte relativisht e qetë dhe jemi ende duke rezistuar. So tell us about, I mean, you hear the news and you hear that the Russian forces are coming towards the city of Kiev. How are you guys, dealing with this? Are you bracing up for what could be, I don't know, warfare in the streets? I would say that territorial defense and army are doing great. We have already fought back several attacks in these days. Of course, everybody, when there is an official alarm, everybody is getting prepared, everybody running to shelters, but people, they're really wonderful right now. What they're doing, this is really great. They're showing maybe one of the biggest resistance in the world's history. Jemi duke treguar njërin ndër rezistencat më të forta në historinë e botës. Natyrisht, thot Denisi, kur ka alarme, të gjithë shkojnë në për ato që janë edhe qendrat për rifugjët ku njerëzit mbrohen në momentet që sirenat gjëmojnë, por për ndryshe pastaj forcat tona të mbrojtjes kanë treguar heroizëm, po thot ai, dhe ka qenë një tjetër natë pra rezistence që kemi arritur që të bëjmë. How about food? And I mean, how do you guys get food? I mean, are the supermarkets working? Is it the chain supply of food? Dua ta pyes pra se si ja bën me ushqimet, është gjithçka duke funksionuar në këtë aspekt, pra është një qytet, duhet të themi rreth 3 milion banor pothuajse në Kiev, cilët kanë nevojë sigurisht edhe të hanë. How about that? So, of course, the situation was rather hard the first day, but now many businesses are coming outside. McDonald's, KFC, they have give their kitchens to work, and they work for army, they work for people. Like the first days it was hard. It was even hard to buy Ditët e some para ishte vështirë, thot ai, por shumë biznese tani kanë hapur kuzhinat e tyre, ne kanë vënë dispozicion jo vetëm të ushtrisë, po edhe të njerëzve, duke përmendur disa prej bizneseve atje. Okay, go on. Yeah, and so we have food. We now fortunately have everything we need. Of course, we are short on something and we need your support, especially in protective equipment, in medicaments. If you can send something to Ukraine, please do. This will be much appreciated. E kemi për momentin, thot ai, po sigurisht që disa gjëra janë të nevojshme dhe bën një thirrje Denisi Matrasin, nëse mund të ndihmoni Ukrainën me çdo lloj pajisje të mundshme, pra medikamente, batanie, rroba, veshje, gjëra të kësaj natyre, pra ndihmës humanitare, ju lutem dërgojini, thot ai. Denys, what's the expectation of the Ukrainian people about the meeting of this morning? Russian and Ukraine will meet this morning, and what you are expecting? Pra Alona pyet për takimin që është planifikuar sot midis Ukrainës dhe Rusisë. Pra cilat janë pritshmëritë e Ukrainës në lidhje me këtë? So, what I want to stress on, Ukraine will not give up even 1 centimeter of its territory. Duhet të stresoj që Ukraina nuk do të japi asnjë centimetër të territorit të saj. Këtë dua ta nënvizoj. This is what we expect and this is what we will fight for. This is like çfarë presim ne nga takimi I sotëm dhe kjo është arsyeja për cilën ne do të luftojmë. How about your president's stance? He was offered to leave the country and Mr. Zelensky chose to stay. How do you think that affected the rest of Ukraine, the rest of the men and women in Ukraine? We are joking here that there is no even one single helicopter which can take his bravery with him. Unë pyes për presidentin e Ukrainës, pra I cili vendosi zoti Zelenski të mos largohet nga vendi edhe pse u ofrua mundësia për të evakuar, e thot Denisi që kemi një batut këtu tani, pra që nuk ka një helikopter aq të madh sa t'ia mbaj kurajon, ta nxjerr kurajon e zotit Zelenski.
Everybody is supporting him, everybody is supporting our governments, everybody is supporting city administrations. Gjithë janë duke mbështetur presidentin, qeverinë tonë dhe bashkinë në këtë rast të Kievit, pra administratën e qytetit. Denys, yes, you can go on. Yes. Be sure Ukrainians will resist. We are protecting not only our country, we are protecting now the whole Europe and the Western democracy. That's true too. Jeni të sigurt që Ukraina do të rezistojë, ne nuk po mbrojmë tani vetëm vendin tonë, jemi duke mbrojtur të gjithë Evropën dhe demokracinë perëndimore. Denys, I heard yesterday the interview of Poroshenko, the prime president of Ukraine, and he said, we are ready to die for our country. Are you really ready to die? Pra, jeni gati të vdisni, siç ka thënë edhe ish presidenti Poroshenko në intervistë për CNN, që janë gati, ata kanë marrë armët, janë martosur gjithë qytetarët e Kievit, sidomos janë gati të vdesin për vendin e tyre. So? Yes. Just yes. It's a tremendous show of courage, to be honest, on the part of your people, and the whole world is supporting. We've got all our eyes on the Ukraine. Denys, what do you want the world to do right now? I mean, we gave out your message about medical supplies and any way that people can help, but what else would you think that it's important that the world do in your support? Çfarë tjetër kërkoni nga bota, e pyes? What I really want to say that Putin will not stop, and until we destroy their economy, believe me, this war will not be over. Ajo që mund të them unë është që Putini nuk ka për të ndalur dhe derisa ne të shkatrojmë ekonominë e tyre, kjo luftë nuk do të mbarojë. Are you guys prepared for this to be a long war? Are you hoping that this will be a matter of days and will end soon? What's I mean the feeling, the conversation between Ukrainians right now? E pyesën se ata mendojnë që do të zgjasë kjo luftë apo do të jetë një luftë që zgjat vetëm disa kohë të shkurtra, ditë. It's hard really to say, but if you want this to be a short war, start acting. Every small action is a big step towards common victory. Even if you work for some brands, stop working with Russia, stop doing whatever you're doing with them. This is really important right now. Është e vështirë të thuash nëse do të jetë një luftë e gjatë apo e shkurtër, por secili mund të bëjë pjesën e vet. Nëse në ndonjë mënyrë ju punoni me Rusinë apo një biznes rus, mos punoni me ta. Kjo është një mënyrë pra për të kontribuar në favor të Ukrainës. Denys, do you think that the rest of the Europe and the United States is helping enough the Ukraine in this moment? Pra mendoni se pjesa tjetër e Evropës dhe Amerika është duke ndihmuar mjaftueshëm Ukrainën në këtë moment? I would say that they are helping enough when we finish and win this war. When it will be enough. For now, you're doing really great. Thank you very much. But still, sometimes do it faster. I know that you have bureaucracy, but do it faster. If you're afraid to lose somehow 10% of your economy, it's nothing compared to what we are losing here. Ju lutem thotë nëse ndihmoni më shpejt se kaq është e nevojshme që ndihma që vjen në favor të Ukrainës të jetë e një kohë të duhur gjithashtu. Nëse ju do të humbisni 10% ekonomisë tuaj, thotë ai, është shumë më shumë nga çdo të humbisni. Na apo skenaret e tjerë që i qasen botës me këtë problem. I know it's difficult to imagine. You guys watching the news the whole time? You're watching the Western news as well. Is the coverage that we are getting, in your opinion, correspondent with what you guys are, facing on the ground? It's hard to say that I watch a lot of Western news because we're working most of the time, so can't respond to this question. But I'm happy that you invited me so I can share the words of truth, because Kremlin is sharing only the words of lie. That's true. Mirë, kjo është situata në Ukrainë, pra Denys Ganzha, zonja Zotri, është njëri ndër të rinj që përfaqësojnë Ukrainën në Kombet e Bashkuara, pra ai ndodhet në afërsitë të Kievit. Në këtë moment një dëshmitar i luftës që po ndodhet atje. Denys, thank you very much. Thank you and be safe. Thank you. Glory to Ukraine. See you soon. See you.